subscribe kanalin Pika Informimet që të njoftoheni me lajmet e fundit. Është e disa ta herë që Greqia për shtyn hapjen e kufijve me Shqipërinë. Greqia vendosi të shtynte edhe më tej hapjen e kufijve detar dhe tëksor me Shqipërinë, për shkak të rritjes së rasteve në Shqipëri. Gjithashtu, vendi fqenë vendosi kufizim edhe për fluturimet, por la të hapën vetëm aeroportin e Athinës. Deri në një vendim të dytë me 31 korrek. Kjo është vendimi nga autoriteti e aviacionit civil ditën e sotme, ku e njëjta gjë do të jetë edhe për Maqedoninë e Veriut. Kështu, deri në 31 korrek, në territorin grek, nuk do të lejon të hyjnë turist nga Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Serbia, Turqia dhe disa vendet e tjera. Vendimi u mor mbas rritjes drastike të rasteve me COVID-19 në këto vende.